Alternativa qeverisë së lëvizjeve vendosja reflekton përmes konceptit të formimit të forcimit të shtetit ligjor, objektivave të zhvillimit ekonomik dhe të politikave sociale. Pavarësisht punësimit apo shkollimit, gruaja në shoqërinë tonë ka shumë detyra që lidhen me shoqërinë dhe familjen. Por problemi kryesor në shoqërinë tonë qëndron në faktin se subjektet politike fillojnë të preokupohen me çështjen e përfaqësimit të grave vetëm pak kohë para përpilimit të lisave. Dhe se as për të vetmin cent, banorët e komunës tonë nuk janë të informuar se ku dhe si janë shpenzuar, e që ky borx është borx që do ta portim ne populli i komunës tonë Traoveci. Është e drejta e çdo banori të jetë informuar, pasi që të gjithë ne jemi kontribus në atë buxhet si pagus të rregullt të tatimit. Në listën që e kemi të kandidatëve për shtetor Traovecit, unë mendoj që ngërthehen në mënyrë më të mirë të gjitha vlerat që i ne